është Korça me mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se u kthyet në mirëmëngjes. Kemi probleme me audio, no? Je okay, Mikel. Unë të dëgjoj, pa. Kam probleme me audio, no? Mirë se erdhëm në mirëmëngjes, pjesa e tretë informative, i ftuar në studio Alfred Cako, si organizatori panairit të librit në vitin e 9 që organizohet çdo fund viti. Mirëmëngjes Alfred, mirë se erdhe në mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Do të flasim për këtë panajir libri, kur ka nisur edhe sa do të zgjasë për gjithë ata që janë të interesuar edhe që duan të blejnë libra dhe të bëhen pjesë e këtij panajiri që është çelur me rastin e kalendarit të fund vitit në qytetin e Korçës. Të 2 ditën e shtunë dhe do të zgjas një javë deri ditën e premten pasdite. Deri të premten pasdite, kështu që kemi kohë deri të premten pasdite për gjithë ata që deri tani s'kan pasur mundësi të themi. Si ka qenë interesi të paktën në këto ditë që ka qenë i hapur panajiri në qytetin e Korçës? Po fakti që ne zhvillojmë prej 9 vjetësh me entet më të spikatura botuese në gjuhën shqip, siç janë bota shqiptare, fanoli, Çamëria, Tafa, shtëpia botuese Duda e shtëpi të tjera botuese, Helga Sikres, do të thotë që derisa ne vazhdojmë të vijmë këtu në Korçë, kjo do të thotë që lexuesit korçar nuk na kanë zgjënjur. Ne tashmë kemi bërë traditë që panairin po zhvillojmë gjithmonë në prag të Krishtlindjeve dhe pak ditë mbas ditës së Krishtlindjeve. Sigurisht e kemi zgjedhur të datë për shkak se është dhe piku më i madh i njerëzve, më tepër jo piku i vizitorëve brenda vendit, po më tepër vizitorët korçarë që vinë nga emigracioni, sidomos nga Greqia. Përpiqemi me libra të zhanrave të ndryshme, si libra për fëmijë, libra fiction, libra non-fiction, që qëndrojmë pranë edhe fëmijëve të emigrantëve, që ata të mos shkëputen asnjëherë nga kultura e rendve të tyre, nga gjuha shqipe, nga artikulimi i të folurit pa gabime të gjuhës shqipe, pse jo mësimi edhe me drejtshkrim i gjuhës shqipe, që ata krahas gjuhës të vendit ku ndodhen, të mësojnë mirë gjuhën e nënës tyre. Ne nuk kemi të parë që bëjmë këtë gjë. Evropa ka shumë popull emigrant, të cilët i kanë vuajtur këto që thonë se nëse mund ta quajmë kështu, këto që po kalojmë ne tash. Dhe kombet e fuqishme, kombet e qytetëruara, të kulturuara, asnjëherë nuk i humbasin rrejnë të tyre me të parët. Jo për një brez dhe 2 breza, po edhe më shumë breza. Mjafton të kujtojmë ti kemi si model që futet për këtë. Duke qenë se ju keni përzgjedhur zhanre të ndryshme dhe shtëpi të ndryshme botuese, doni që t'i vini sa më pranë shijeve të gjithë lexuesve që në këtë rast të themi nuk janë vetëm lexuesit korçar, por janë turistët që vizitojnë Korçën në këtë prag festash, në prag Krishtlindjesh edhe të natës së ndrimit të viteve, apo ashtu siç e thatë edhe ju, emigrantët e këtyre që janë të pranishëm pranë familjeve tyre për të festuar, pse jo mund të marrin dhe një dhuratë libër, përveç se ta blejnë për veten e tyre, për të shtuar gjithë gamën e librave që mund të kenë në bibliotekën e tyre të shtëpisë, por libri është edhe një dhuratë shumë e bukur në këtë prag festash. Po padyshim, libri nuk ka rëndësi domethënë e ble për ta lexuar për vetë apo e ble të japësh diçka që gjithmonë blen. Duke shfrytzuar një moment të caktuar, mund t'ia çosh dashurës, mund t'ia çosh të dashurit, mund t'ia çosh krijuarit, mund t'ia çosh krijuarit, mund t'ia çosh babës, nënës. Një libër ku ata që kanë mundësi më shumë dhe që janë në kontakt më shumë me librin, siç është panairi këtu, mund t'ia çojnë të tyre që nuk dalin. E kam pasion dhe shqipë mësë paku të qëndrojnë në stagnacion dhe mësë shumë të megalipin e kohëve të gjata, ato kombe shuan dhe zhduken dhe këto nuk kanë qenë raste të pakta në
histori. Libri është një nga mjetet kulturore më të fuqishme, krahas instrumentave të tjerë kulturorë që njeriu vën në dispozicion të vetes vet, duke krijuar dhe duke mësuar pjesa tjetër prej tyre, si muzika, arkitektura, baleti, edhe zhanre tjera, piktura, skulptura, por që libri sigurisht ngelet dhe do të vazhdoj të ngelet pavarësisht se kemi hyrë dhe në këtë epokën kibernetike. Dhe njerëzit marrin shumë informacion dhe në përmjet googlimit. Përsëri dihet që mund të fitosh aty, mund të jenë të gjera apo jo të thella nëpërmjet internetit, kurse njerëzit e kulturuar dallohen nga dijet e thella dhe të detajuara për çështje të ndryshme, të cilat mund të fitosh vetëm nëpërmjet librit. Unë mendoj që pasuria më e madhe në shtëpi nuk janë rendit e saj ose vlera që mund të ketë në shtëpi, po është pasuria kulturore që amban brenda. Çfarë biblioteke ka një shtëpi? Nëse do të mësosh se me çfarë familje ke të bësh, mjafton të jedhësh një sy bibliotekës dhe njerëzit në fakt kryshin, se kryshi nuk simbolizon gjë tjetër dhe shqiponja me dy kokë, veç se ndërtimin e dyfishit të njeriu që ka ndërtim material, fizik, ku bën pjesë mishi, kockat dhe gjaku dhe trupi astral, po kanë dhe 3 element shpirtëror të pavdekshëm, siç janë mendja, shpirti dhe fryma. Këto rimishërohen përsëri dhe sa më shumë kulturë të kesh, rimishërimet, kjo është në kulturën bëhen më të përsosura. Bëhen më të përsosura në sajt e asaj që quhet karma dhe karmën, ose bilancin e të mirave dhe të këqijave, ku ke të mirat pa dyshimin kultura, gjithmonë nuk mund ta kesh të fuqishme në qoftë se nuk lexon më së paku 12 libra në vit. 12 nga një çdo muaj. Studimet që janë bërë kohët e fundit janë nxjerrë nga Instat, tregonin shifra shumë herë më të ulta dhe kjo është një fakt që ne duhet ta pranojmë. Për fat të keq ndodh edhe kështu. Ju e prekët edhe pak më parë që njerëzit ndoshta janë drejtuar në këtë botën kibernetike. Në fakt ka filluar edhe ky trendi i librave online, po ka ende nga ata fanatikët që duan të shfletojnë fletët e librit, të ndjejnë ata aromën e letrës. Po mirë, edhe librat online janë një lloj janë si librat e printuar, kupton? E rëndësishme që ta lexosh librin, s'ka rëndësi e lexon në kompjuter apo e lexon në celular, apo e lexon libër, pra virtualisht apo fizikisht. Dhe e ardhmja mund të shkojë drejt librave të tillë, më kupton, librave online. Madje ka dhe një trend tjetër tash që e përdorin zakonisht nëpër plazhe ose këta që nuk janë mirë nga syt, mosha e tretë, përdorin librat me lexim. Edhe ky libër do për shembull merret një libër, lexohet nga 2-3 aktorë në një studio, incizohet dhe shitet online. Si radiodramatizimi diku në formati audio. Edhe në kufje, për shembull kur jam në plazh, dielli është shumë i fortë në drekti, nuk mund të lexosh dot mbash sytallur se lodhesh nga dielli. Mund të dëgjosh një libër që të pëlqen, të lexuar nga Rikard Larja, fjala vjen, ose zëra Narbana, ose tingëllojnë mirë në vesh. Edhe vë kufjet dhe dëgjon gjithë librin. Dhe një lloj është, domethënë. Ndërkohë që unë jam kurioz për titujt e librave që janë pjesë e këtij panairit, sepse dhe ajo është një pjesë shumë e rëndësishme. Dhe madje këto të veçonit ju për të folur më veçanërisht. Po, dëgjoj, këtu unë organizator jam, pavarësisht se kam qenë dhe themeluesi i shtëpisë botuese non-fiction, e vetëm janë në gjuhën shqip 100% non-fiction, Helga Secrets, në gjithë arealin e botës shqiptare, ku të gjitha shtëpitë botuese, të gjitha janë 100% non-fiction nuk ka. Botojnë libra artistik. Të përzier ndonjëherë rrallë edhe me non-fiction, se ke non-fiction për shembull, mund të hyjnë bibliografit, mund të hyjnë një libër historik, kupton, që nuk është libër artistik, pra i krijuar nga fantazia e një autori, por përpiqet të tregojë një realitet, ose një libër gjeografik, ose kupton. Por këto libra janë të pakët në specifikat që kanë zgjedhur shtëpitë e tjera botuese. Kurse shtëpia ime botuese nuk ka libër artistik, shtëpia ime botuese ka që kam themeluar unë, pra kupton, se tash nuk e drejtoj e drejtojnë familjarët e mi. Ka
histori, filozofi, shkencë, bibliografi, autobiografi të njerëzve të shuar. Për shembull, unë kam botuar jetën e Nikola Teslës, një nga shkencëtarët më të mëdhenj të historisë njerëzore, inxhinieri më i madh ndoshta, edhe që do jetë kampion ndoshta edhe për shekuj të tërë si inxhinieri më i shuar që i ka ardhur njerëzimit. Këtë Enrico Fermin, një tjetër fizikant. Tesla ka krijuar revolucionin e dytë industrial, kur nëpërmjet rrymës alternative të ujit u krijua gjithë industria dhe robotika, të cilat punojnë me rrymën elektrike, që prodhohet nga rrymë alternative e shpikur, e zbuluar nga Tesla, që ju largua përfundimisht rrymës së vazhduar, që ishte në atë kohë dhe që ishte me shumë të meta. Pra solli revolucionin e dytë industrial, që zëvendësoi qymyrin, dhe revolucioni i tretë industrial mendoheshe që do ishte shfrytëzimi i energjisë bërthamore, të cilën e zbuloi Enrico Fermi. Unë kam sjellë dhe Enrico Fermi, i cili është nobelist në fizikë për këto shpike që bëri për zbërthimin e atomit. Ata fizikantët e dinë më shumë dhe shndrimin e saj në energji. Madje mund të përmendet edhe si një shkencëtar që bëri 2 bombat atomike nëpërmjet cilave Amerika mundi Japoninë. Këto janë prodhuar nga Enrico Fermi. Dhe unë e kam botuar jetën e Fermit, kam botuar monografinë e Putinit, e vetmja në gjuhën shqipe. Putini është një lider i madh që po i jep tonin politikës botërore prej qysh në vitin 2000 ose në vitin 99, pra u bën gati 18 vjet, që Putini, domethënë asnjë vendim është e vështirë të merret sot në gjeopolitikën botërore, një vendim i rëndësishëm. Kjo është i fushë që është pasioni juaj, geopolitika. Po. Kemi ndonjë libër të veçantë në këtë fushë? Botoj edhe nga fusha e okultizmit. Okultizmi është niveli 4 i mendimit, sepse gjykimi i universit, kush jemi ne, domethënë në këto percepcionet filozofike që çdo njeri i mediton her pas here, gjithë mendojmë ndonjëherë çan këto yje, çan këto. Çfarë është kjo natyra? Kush e ka bërë? Shumë pikpyetje. E ka bërë një zot, apo pra ne u krijuam nga një mendje madhe, apo ne jemi krijuar nga një shkak i parë dhe pastaj nëpërmjet evolucionit darwinist ne jemi shndruar nga një ameb, jemi shndruar kaq sofistikuar sa jemi sot. Këto pyetje domethënë gjithmonë njerëzit i bëjnë dhe për të operuar me këta janë 4 mënyra që mund të operojë njeriu, varet nga shkalla, nga vendi, nga pozicioni ku qëndron, edhe ku ka fatin të përfshihet. Pra, të qenurit unik, si gjemi ne. Disa përfshihen në fushën e fesë, që mësojnë nëpërmjet librave të shenjtë dhe nëpërmjet institucioneve fetare, ku ata shkojnë, mësojnë si është krijuar universi, u krijuan 6 ditë, Zoti pushoi në ditën e 7, natyrisht janë forma alegorike, po njeriu përpiqet ti deshifrojë, çfarë do të thonë këto, si u krijua njerëzimi, Eva dhe Adami, çfarë është kjo mollë ndaluar këto, se këto janë të gjitha parabola alegorike, të cilat njeriu duhet të përpiqet ti deshifrojë, sepse asnjëherë fjalët e arta nuk shkruhen në karta. Nuk janë të drejtë për drejta. Duhet t'i kuptosh mirë, domethënë se çfarë duan të thonë. Të lexojmë mes rreshtave. Pra, kjo është mënyra e parë e operimit. Thuhet atje në Kur'an që në hadithet që Muhameti ça vjen, kështu ti duhet i besosh. Atje thuhet që Krishti u ngjall në ditën e tretë, ti duhet i besosh, se ndryshe nuk e besimtar po si besove. Pra, është operimi nëpërmjet librave të shenjtë. Mënyra e dytë është mënyra filozofike, ku njeriu nëpërmjet kompjuterit që ka fillon mediton, çfarë është gjithë ky univers, zbërthejnë, shtjellon, edhe fillon mendon mbi bazën e atyre 2 kolonave, domethënë që e ka krijuar Zoti, apo natyra, ato që thash më përpara. Vjen në mes. Mënyra e tretë, niveli i parë i mendimit është gnostik, pra ata që mësojnë nëpërmjet besimit, mendojnë që i dinë gjërat, edhe nuk ka nevojë të thuash variante të tjera, se thotë unë e di si është krijuar. Gjithçka se ma ka thënë libri i shenjtë, kupton? Dhe ata i besojnë. Mënyra e dytë është agnostike, pra njeriu fillon thotë, ora mos është kështu, kur i jep një hipotezë dikush tjetër, që edhe fillon bën pyetje, derisa bindet. Shkenca është ajo pasaj që i vërteton. Për shembull, ne nuk e dimë nëse ka materie këtu apo jo, se nuk e shikojmë, nuk e perceptojmë ajrin, kupton? Por ama e kuptojmë që këtu ka materie, sepse ne po se thithëm të na zot dikush gojën, ne vdesim. Pastaj fillojmë, mendojmë, ora si ta verifikojmë ne çfarë është kjo, dhe një shkenca në loj. Dhe shkenca e zbulon, thotë, ora ajri përbëhet është materie që vibron në një frekuencë shumë të lartë dhe ne nuk e shohim, kupton? Nuk ka erë, nuk ka ngjyrë, por ka këto element.
kaq përqind kështu, kaq përqind kështu, 19% oksigjen. Kupton? Dhe në këtë moment dihet bëhen prap gnostike, pra pranojnë që janë të tezauruara. Niveli 4 pasaj është niveli teozofik ose niveli okultist, ku shumë dije shoqëria më përpara i ka patur të ditura dhe për shkaqe të ndryshme, siç i kanë fatkeqësi tokës, për shembull nga ndonjë goditje meteori, sepse njeriu është 68 milion vjet i vjetër në tokë. Ka pasur sinusoida të mëdha, domethënë zhvillimi, rënje, kupton, sepse dielli bën një rrotullim 26600 vjet dhe brenda këtij viti solar tokës i ndodh gjithmonë një fatkeqësi, kupton, në një moment të caktuar. Ndonjëherë mund të kenë ndodhur fatkeqësira edhe nga luftrat nukleare ose me plutonium që mund të kenë bërë kontinente të ndryshme, ashtu siç është për shembull edhe sot, shumë e rrezikshme për shembull përdorimi i armëve bërthamore. Dihet. Shpeshherë thuhet që edhe Putini po thotë Cako që po thotë që ora jemi në një stat që mund të madje edhe intervista e tij e fundit e ka shfaqur hapur këtë. Ato nuk janë kot, kupton, domethënë tokës her pas here i ka ndodhur fatkeqësi. Ka mendime që përmbytja e madhe 15000 vjet para Krishtit ose 17000 vjet para nga sot, afërsisht ka ndodhur për shkak të futjes së enës në sistem. Forcat të rejse nga qenie të tjera jashtë toksore. Vendosja e enës ka ndikuar në përmbytjen e madhe. Shkëmbinjtë e enës janë 6 miliard vjet të vjetër, kurse shkëmbinjtë e tokës janë 4 miliard vjet. Edhe Marsi, edhe planetet e tjera janë 4 miliard vjet të vjetër, kurse ena është 6 miliard vjet. Fobusi, ena e Marsit, ku mendohet që mund të jetë djegur Marsi që nga Fobusi në një luftë interstellare që mund ta quajmë, mund të jetë djegur nga Fobusi. Ena ka misteret e vet, për shembull kam një libër aty Rizgjimi i Luanit. Këtu do të ndaleshëm pak tek fotot, disa nga botimet e Helga Secrets janë këto? Helga Po, të Secrets. gjitha. No fiction, është ajo pjesa e të vërtetës që gjendet në faqet e librit. Ke Rizgjimi i Luanit për shembull, autori që është një gjigant, David Icke, për mua është nga njerëzit më të ditur sot, mos them që edhe më i dituri për mua, kupton? Ja këtu për shembull ke ngjitja e Romës, është gjithë historia ka shkruar Polibusi, i cili ka jetuar nga viti 220 para Krishtit dhe në vitin 145 kur është pushtuar Greqia nga Roma, po dhe Iliria. Po mos ish Polibusi, ne sot nuk do kishim, nuk do dinim gjë ndoshta për Teutën, Agronin, Skerdilajdin, në ku diun ata mbretërit ilirë të Shkodrës. Kanë zënë vend në librin e tij, në gjithë historinë e shkruar. Po, Polibusi ka shkruar 25 libra. Tu është Agartha, kontinenti në qendër të tokës. Ka një hipotezë që toka brenda nuk është e mbushur me magmë, siç e mësojmë ne në shkollë, por është bosh dhe brenda saj ndodhet një kontinent tjetër dhe janë dy zgabra në dy polet. Nga këta njerëz që jetojnë brenda, që quhen venusian, sepse mendohet që kanë ardhur nga Venusi sipas autorëve. Këta me ato mjetet spacecraftet fluturojnë, që i shikojmë në shpeshherë disqet fluturues. Ka mundësi që ato e kanë jetën e tyre brenda tokës dhe ne shikojmë që dalin në ajër. Ky është libri Rizgjimi i Luanit. Po? Never say never, thon anglezët, asnjëherë mos thuaj kur, kupton? Prandaj unë niftoj lexuesit që të jenë mendje hapur, të lexojnë shumë hipoteza dhe variante që sillen, sepse gjithçka mund të jetë e mundur. Misteret pastaj të besojnë atë që ju duket më besueshme. Misteret mendja shumë uje me gjithë këto teorish, nuk bëhet mendja uje me gjithë këto lloj teorish. Janë shumë teori, shumë pak. Ky është okultizmi, ky është teozofia. Ky për shembull Samuel Huntingtoni ky është libri i fundit i mendimtarit të madh, shifut amerikan Samuel Huntington. Ky ka bërë atë librin The Clash of Civilization, atë përplasja e qytetërimeve, që është përkthyer dhe është shitur shumë në botë. Kurse këtë libër ky ka kushtuar Amerikës edhe e ka analizuar nga përmbajtja demografike, si filloi që me ato luftrat me lëkurkuq, kur vajtën këta banorë të parë nga Evropa, që me Kolombin edhe deri në ditët e sotme si ka ndryshuar përqindja e popullatave, racave, feve. Ka bërë një analizë mirë fillë. Një analizë të jashtëzakonshme, domethënë po të duash të mësosh në këtë këndvështrim çfarë është Amerika, lexo këtë libër dhe është i mrekullueshëm. Libri është shkruar, mos gaboj, në vitin 2002, pra është libri i fundit para se të vdiste, 2002 ose 2001, nuk më kujtohet mirë, se 2002 më duket se ka vdekur. Ky është libri i fundit që e ka botuar një vit para se të vdiste dhe është
një libër që ka krijuar një rekord të madh shitjesh në të gjithë botën intelektuale, sidomos perëndimore, po dhe në ata që duan të studiojnë. Po për rëndësinë që ka Amerika dhe analizës mirëfill që i ka bërë, besoj se ka marrë interesin e Ka gjithë. lënë një testament të mirë për historinë e Amerikës. Libër tjetër për shembull që kam botuar aty. Nga gjeopolitika çfarë kemi ndonjë gjë interesante, meqense edhe fushë që ju. Një libër tjetër, ta them edhe që ta mbaroj, një libër tjetër shumë i rëndësishëm që ndodhet ke Stenda Elgës, është për shembull pushtimi i tokave shqiptare nga Osmanët. Ky është domethënë i pari që u tregova, është pushtimi i lirisë nga romakët. I tregon me detaje çka ka ndodhur. Kurse pra hedh dritë mbi një epokë shumë të rëndësishme, mbi një periudhë shumë të rëndësishme për të cilën ne gjithmonë kemi interes. Dhe çuditërisht në librat e shkollës, kur përmendin historinë e shqiptarëve të Ilirisë, pra ata që përmenda unë përpara, citojnë Tit Livin, i cili është një autor romak që ka shkruar historinë e Romës në fillim të erës së re. Kurse ky ka qenë origjinal dhe Tit Livi të gjitha i ka marrë prej Polibus, i cili ishte Maqedonas, pra si trev gjeografike nga Maqedonia. Babai vet kishte vajtur ka mundësi ka qenë Thrakas, dhe babai i tij kishte vajtur në Rom dhe aty u shkollua, mori pjesë si intendent në të gjitha luftrat punike. Aty janë dhe luftrat punike, dhe luftrat iliro-romake, dhe luftrat iliro-greke që kanë ndodhur në vitet 70-80 midis grekëve dhe ilirëve, dhe luftrat romako kundër ilirëve, pushtimi i Ilirisë, masakrat që ka bërë ky Paul Emili, senatori jegër romak, i cili thuhet që ka djegur dhe ka shkatruar mbi 70 qytete në Shqipërinë nga Durrësi e poshtë, domethënë edhe ka zhdukur gjithë zonën e Kaunëve ku është Kurveleshi sotëm, i ka rrethuar dhe i ka masakruar gjithë si banor. Më vonë ato treva pasaj u zunë gjatë luftës civile që ka ndodhur në Rom midis Marios dhe Sulës në vitet 80. Është një histori shumë interesante. Pra një histori interesante që duhet i dim, sepse nuk dim rënjë tona, kupton? Po. Shumë veta nuk din rënjë tona, nga vijnë çka ka ndodhur, ato themelet e mëdha të historisë. Një libër tjetër, pra ajo që kam sjell është tregimi i pushtimit osman nga burimet osmane. Pra në të gjitha ushtrit. Janë tregime, le të themi shkresës zyrtare. Jo tregime, janë përshkrim i realitetit, por që ata fitoret e tyre sigurisht i zmadhojnë, shkruajnë me një, kurse dështimet e popujve të Ballkanit i quajnë, domethënë i quajnë si popuj inferior, si popuj që furia osmane nuk ndalet, dhe me fortë është që ato vetë tregojnë krimet që kanë bërë ndaj popujve të Ballkanit, sidomos ndaj shqiptarëve, kupton? Edhe sot tash për shembull çuditërisht ngrihen dhe thonë dëgjoj ta ndryshojmë historinë. Historia nuk ndryshohet. Historia është ajo që është, kupton, është ajo që është. Dhe aq më tepër që un kam përkthyer vetë burimet osmane, kupton. Un nuk jam për shembull anti kështu ose anti ashtu, kupton, po unë jam një skrupuloz për historinë, kupton. Historia pra zbardhja e saj duhet të na shërbejë që ne të ndërtojmë një jetë më të mirë në të ardhmen, kupton, por ama gjithmonë duke treguar vetëm të vërtetë. Më kupton? Dhe nuk kam bërë një histori të glorifikuar nga autorët shqiptar, po kam botuar historinë që kam përshkruar vetë ata kronikanët osmanë gjatë të gjitha fushatave. Aty fillon që në vitin 1370 para luftës së Kosovës, historia, lufta e Kosovës, vrasja e Sultan Muratit të parë në afër Prishtinës, nga djali vet mund të jetë vrarë, flitet nga Sultan Bayaziti, i cili më vonë u ka rob nga Timur Lengu, u larguan për një periudhë kohe kur i mundën mongolët turqit në afër Ankaras sotme. U larguan për një periudhë rreth 20-25 vjetësh nga tokat shqiptare, pastaj u rikthyen prap kur në kohën sidomos në kohën e Sultan Muratit të dytë dhe në kohën e Sultan Mehmetit, luftrat me Skënderbeun. Këta i përshkruajnë dhe tregojnë edhe disa masakra që janë bërë prap kundër banorëve të Bregdetit prej Sultan Bajazitit para se ta kapnin rob, i cili kaloi në Brindisi dhe la gjithë nozullimet këtu poshtë ku është Palasa, ku quhet Qafe Cezarit, poshtë në fund, la gjithë nozullimet dhe kalojnë në bregun italian. Mirë po banorët atje rreth e rrotull, kaonët edhe banorët e Bregdetit e sulmuan se kishte lënë pak ushtri, edhe ja vodhën. Edhe që atëherë kanë ngelur ajo që po mos kesh vjedhur një dash atje, nuk ta japin. Nuk japin nusën. Se quhet i paftë. Edhe ja u vodhën nozullimet dhe sultani që mbeti ande kishte rrethuar Brindisin edhe mbeti
pa ushqime për ushtrinë, pa tagji për kuajt, erdhi uoste dhe këto ishin dy grupe që rinin lart në malive të timave dhe ky i ftovi nëpërmjet disa njerëzve të vet, i tha hajdeni do t'ju jap punë çfarë doni vetëm kur të vi vitin tjetër mos më trazoni. Edhe njëra pale u gënjy edhe zbriti dhe kundër tyre ndaj të gjithë meshkujve që ishin të afër për të dhënë shpat, ju pren duar dhe këmbë, ja hodhën trupin në gremin, kurse edhe pleqt i vran, kurse gratë i morën i shitën dhe fëmijët i shitën si sklever në pazari i Vlorës dhe kjo është një masakër e madhe. Po përveç sa aty tregohet edhe çka ka bërë sidomos Sultan Mehmeti II, ky që po jepet tash në televizion. Në seriale televizive. Ky ka bërë një masakër të madhe. I din gjitha zonjat që ndjekin. Është një diçka që kundër racës ilire ose shqiptar e sotëm, të cilët janë trashëgimtar të një pjesë të madhe të gjakut nga ilirët, ka pasur një komplot të madh dhe një kundërvënie sepse ata e kuptonin që gjua shqipe ishte një gjuhë shumë e fuqishme, që i kishte pjellë pothuajse shumë gjuhë të tjera. Se 3 gjuhë janë nga më të rëndësishme të shkëputura nga trungu indo-evropianës, gjuha armene, shqipja dhe greqishtja. Dhe po të shikosh në Romë, sapo diq perandori Konstantini, i cili e ndavi perandorin në 2 pjesë, një nga gjërat kryesore që bën barbarët kur pushtuan Romën mbas viteve me Odoakrin, mbas viteve 350-360, një nga vendimet më të rëndësishme që nxjerr është mos përdoret shqipja në gjuhën zyrtare dhe në institucionet e Romës. Vendimi i dytë, përdoresh shqipja në gjuhën zyrtare. Po ti ke edhe sot basoreliefe atje, domethënë duke ruajtur perandorin përpara me qeleshet, me veshje karakteristike shqiptare që i kemi edhe sot, me tishje, me kupton. Dhe ka arsye pse kanë qenë ato veshje, po nuk është vendi këtu sepse s'kemi kohë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe kur ra Bizanti. Edhe në Bizant gjuha shqipe është përdorur. Pothuajse gjuha kryesore në Konstantinopol. Dhe vendimin e parë që kanë nxjerrë Sultan Mehmeti, keni edhe një dokumentar të Sultan Mehmetit që e kanë bërë vetë turqit tash, sa ka hyrë ka dalë nga Hagia Sofia kur e pushtoi, që i tregon zvajgu aq bukur si ndodhi edhe tregon sa historirat lezetshme kur ai ishte edhe në kokë në moshën 22 vjeç ishte kur e pushoi Konstantinopolin dhe kur ka hyrë nëpër institucione, kërkesën e parë që ka pasur ka thënë nuk dua të dëgjoj gjuhën shqipe të flitet në Konstantinopol. Po pavarësisht përpjekjeve, gjua shqipe mbijetoi edhe ne flasim edhe sot e kësaj ditë. Ky është fakti që ne shumë vonë kemi arritur që të nxjerrim në dritë gjuhën shqipe. Këto duhet lexuar, këto libra që njeriu të mësojë nga vinrënjët. Na keni ngjallur kaq shumë kurreshtjen për historinë tonë në fundit, sa të gjithë do të drejtohemi tek aty vetëm i shpreh do të them unë, njëri nga këta Enver Pashazade quhetoi kronikani dhe tregon kur u pushtua zona e Pirit dhe u shkatruan shumë qytete deri me pushtimin e Aninës 1530 mbaron libri dhe aty ai tregon kundër shqiptarëve, thot u ngjitëm thot në të gjitha malet dhe skerkat thot aty ku edhe pulës i thyen çapojnë të thot, po të zbresë thot dhe me gjithë rezistencën e madhe dhe të ashpër nëpër Humnera dhe nëpër Epira, trima tanë, thot, arritën i kapën, ose i vranë, ose kupton. Domethënë një luftë e madhe për mbijetesë. Shqiptarët kanë bërë luftra të mëdha. Pavarësisht se fati, asnjëherë nuk ndikoi që, për shembull, ne jemi vetëm kom që nuk kemi bërë asnjëherë, nuk kemi kom perandorak në Ballkan. Bullgarët janë, serbët janë, grekët janë. Ne nuk kemi nuk kemi popull perandorak. Domethënë këto kanë ato shpjegimet e veta, domethënë pse mund të ketë ndodhur kjo, po luftra për rezistencë ne gjithmonë kemi bërë luftra të fuqishme dhe këto i tregojnë këto midis tjerave dhe këto burimet osmane, po dhe ai libri tjetër që u tha Ngjitja e Romës e Polibusit, që është libër shumë i bukur. Të flasësh për libra, duen jo orë, sepse orë janë pak, duen ca ditë të gjata, ne të gjata dimri për të folur, edhe ju na keni sjellë kaq shumë informacione në një kohë kaq të shkurtër, sa e gjithë biseda ka ikur shumë shpejt. Kështu jam zakon, unë shashka kështu që sa të ngjall kurreshtjen, se më shumë nuk mund të flas. Unë e thash na e keni ngjallur kurreshtjen. Me gjeopolitike, meqense është një fushë që ti
E pëlqen jashtë maset, e pëlqen të prapë flasësh. prekëm tek tuk. E prekëm tek tuk, dua ndonjë gjë të freskët për sa i përket gjeopolitikës. Po, tash ata që kuptojnë politikën duhet dinë që ka pasur dy ngjarje të mëdha ku elita botërore që ka drejtuar këto mbas luftës së dytë botërore që ka drejtuar botën sidomos SHBA-n si superfuqia më e madhe botërore, kanë qenë çifutët, bankerët e mëdhenj, të cilët nëpërmjet instrumentit të paras arrin kontrollojnë gjithë politikën e Shtetet Bashkuara. Vetëm një president, mbas vitit 1913, kur ata nëpërmjet Fedit e kaluan gjithë emisionin e paras në dorë të privatëve, çifut, ata arritën shtin gjithë politikën amerikane në dorë. I vetmi presidenti i cili u përpoq t'ju kundërvijeshë ishte Kennedy, i cili nëpërmjet babait të vet i mashtrovi, domethënë që ata ta mbështesnin për të ardhur në pushtet, dhe babai i vet Josefi u premtoi që unë do e mzari dhe veshi juaj në shtëpinë e bardhë dhe për asnjë gjë djalim nuk do guxoj t'ju kundërvihet. Kjo s'ndodhi dhe ata e eliminuan e vranë. Tash është rasti i dytë që ju ka dalë një president shumë i fortë, një kockë fort, i atyre që quhen redneck ose qafkuq në Amerikë. Pra janë ata që kanë krijuar Ku Klux Klanin, edhe përpiqen të mbajnë në timonin e Amerikës racën e bardhë. Dhe këta në luftë me, domethënë jo në luftë, por duan të sjellin çifutët me këmbë në tokë. Ata duan një aleancë, por e duan me kushte të tjera. Pra raca e bardhë evropiano-perëndimore të ketë dominancë, ashtu siç ka numrin e popullsisë. Dhe kjo një, dhe dyta, shkëputja e Anglisë nga Bashkimi Evropian, i cili është një projekt i bankerëve, sepse gjithë interesi tyre është që të kenë në kontroll energjinë e energjive, që është një simbol konvencional, po pa atë edhe vetë lëndët energjetike nafta nuk dalin dot, që është paraja. Ata duan të kenë emision në Frankfurt të gjithë monedës, dhe Anglia ju doli nga ky kontroll. Pra këto dy momente tregojnë që ata nuk po dominojnë dot botën siç e kanë dominuar pak vite më përpara, dhe u përpoqën të krijonin një lidhje me racën e verdhë dhe të transferonin aty këtë energji të madhe, dhe që të transferonin bankat atje nga Anglia dhe nga Amerika. Ata duhet të ngrinin një fuqi të madhe aty dhe u përpoqën të ngrinin me Kim Jong-un një fuqi të madhe bërthamore. Mirë po, unë i kam thënë dhe në emisionet tjera, Trumpi sfidën e parë sa erdhi në fuqi tha, luftën më të madhe e kemi me racën e verdhë. Dhe i ra e mposhti Kim Jong-un, e ndaloi nga... Mirë po, plani këtyre ishte që, se ata e dinin që Trumpi do ndërhynte fort në politikën e jashtme për të bllokuar armatosjen me armë bërthamore të Kim Jong-ut, dhe pastaj ata të çonin aty ato bangat dhe të zhvillonin, ta bënin lokomotivë racën e verdhë. Ata e dinin që Trumpi do reagonte fuqimisht dhe u përpoqën që nëpërmjet Putinit të bënin aleancë me Kinën, Rusia me Kinën, të fusnin edhe Japoninë në aleancë me këto dhe o të kërcënonin Amerikën e cila të largoheshe, ose ta nështronin me një luftë edhe të gjatë, të shkatronin fuqinë e flotës amerikane, detare dhe ajrore. Mirë po Trumpi me Putinin qëndruan në aleancë, çifutët nga lufta në Siri, nëpërmjet ISIS-it, me ato skenat makabre që jepte gjithë televizionet e tyre, sepse rrjetet më të mëdha televizive në botë i kanë ata dhe mediat e shkruara, kërkonin të tramnin sirianët që të largoheshin sa më shumë, ta boshatisnin tokën siriane dhe ata të kapnin të vinin deri në lumin Tigër dhe të krijonin Izraelin e madh. Dhe skema e dytë pastaj ishte të merrnin dhe Nilin. Pra të sulmonin Egjiptin, të merrnin dhe Nilin dhe të bënin Izraelin e madh nga Nili deri në Tigër. Kurse midis Tigrit dhe Eufratit deshin të krijonin një komp, një pyk për të ndaluar futjen e turqëve dhe iranianëve në kufi me Izraelin e madh, duke krijuar shtetin e Kurdistanit. Edhe kishin në plan që Turqinë ta ndanin në 3 pjesë. Ankaraja ishte kryeqyteti i Turqisë së Zezë, Stambolli kryeqyteti i atyre turqëve Beyzad ose të bardhë, dhe të krijohej edhe Kurdistani. Ky Erdogani ja u ka pranuar si skem, por i ka mashtruar dhe kur mori shumë pushtet, nuk e pranoi këtë dhe futi forcat ushtarake aty në jug të Sirisë për të mos lejuar krijimin e Kurdistanit. Këta u përpoqën ta vrisnin kur ishte Obama. Ky arriti imposhti me ndihmën e Putinit dhe gjithë skema e çifutëve ra, sepse Trumpi
nuk hyri fuqishëm dhe nuk e goditi ushtrinë e Bashar al-Assadit. Sa arriti dot në marrëveshje, nuk arriti dot në marrëveshje. Po lejoi Rusin për të parë kushtet. hynte në atë që quhet Rimland, që janë tokat buzdeteve siç është Siria afër Mesdheut, futi për të parë Rusin e cila largoi ushtrit. Kjo që arsyeja pse Rusia u fut në këtë luftë. Ashtu. Dhe tashi Trumpi e largoi komplet ushtrin dhe ja ka lënë Erdoganit, domethënë për ta joshur që ai mos jetë shumë pranë Putinit. Siria është e jotja. Po, i tha Siria është e jotja. Pra, në këto 3-4 vjet që ka ardhur Trumpi, që futët kanë pësuar një rënje të madhe të fuqisë. Dhe po të shikosh, mos u gënjeni nga ato që njëjti kryeqytet Jeruzalemin, atë e bëri për të ndarë shtresat e çifutëve në Amerikë, sepse nuk janë gjithë pasur çifutët, ka dhe shtresat mesme, më kupton? Edhe shumë të pasura. Dhe shtresat e mesme u tha ja, atë që se u ka bërë asnjë presidentu në Obama. Dhe kur këta që e kuptojnë lojën që janë më lart, çifutët, përpiqen të tërheqin njerëzit e tyre në aksione të ndryshme, ata nuk i ndjekin edhe shumë se thonë ore, ju po ja fusni kot se ky shiko që na bëri gjithë të ndërë të madh ne, ëndrrën tonë të madhe na e dha. I bleu. Pra, ishte një si lloj karamele që hodhi. Unë e kam shpjeguar këto, kupton, po në fillim nuk më besonin shumë këta. Ndërkohë që çfarë presim? Si? Çfarë presim? Çfarë mund të ketë ndonjë gjë tjetër? Tashi Trumpi si biznesmen që është, ja ka dhënë syrin naftës së Gjirit Persik, ku është Irani, domethënë kupton, dhe marrëveshja me Turqinë kjo mund të jetë që ti merr kontrollon Sirin, mos ndërhyr në rast të një lufte kundër Iranit të Amerikës për të vajtur në burimet e naftës, kupton? Dhe kjo mund të jetë joshja që i kanë bërë Erdoganit, i cili të shkëputet nga aleanca që po lidh, sepse kanë bërë disa vizita në Iran, në Teheran, udhëheqësit respektiv dhe në Ankara, dhe që të prishte aleancë, pra që Amerika të kontrollojë burimet e naftës në Gjirin Persik, ku është territori iranian, është bërë kjo marrëveshje dhe nga gjithë këto ngjarje. Kjo do arrihet vetëm me luftë, s'mund të ketë ndonjë mënyrë tjetër shtrëngimi? Mundet edhe me mënyra të tjera, sepse Irani tregtinë më të madhe që shkel atë embargon, e shkel me Turqinë dhe kjo është arsyeja pse Turqia është ngritur kaq shumë nga ekonomia, sepse naftën iraniane 50-60% e shet Turqia, e cila për shkak të embargos që ka Irani e detyron ta shes lirë. Dhe Turqit duke shitur naftën e Iranit gjithë to 15 vjet që ka pasur embargo Irani, janë pasuruar. Kjo shpjegon atë bumin e madh të ekonomisë turke, krijimin e gjithë atyre ekipeve të mëdha me aktorë. Trumpi luajti bukur me zhvlerësimin e monedës turke, dhe aty bëri një lojë shumë të bukur. U përpoq që ta nështronte Erdoganin, po nuk mundi, dhe tash ka filluar me politikën e afrimit nëpërmjet joshjes, duke i dhënë kontrollin e një pjesë. Kjo ishte e fundit, ishte veri api lindore fundit që bëri, në një telefonat që pra i tha që skemën e jaudimve për të krijuar Kurdistanin dhe të bëhet Izraeli madh, ne prishëm këtë pjesë këte e kontrollon Bashar al-Assadi me ndihmën e rusëve dhe iranianëve, pjesën e jugut edhe të perëndimit të Sirisë, kurse pjesën e veriut edhe të lindjes e kontrollon Turqia. Dhe me këtë mënyrë ata duan të krijojnë një pykë Iranit, i cili të mos hyjë në Siri, por zakonisht Irani tash gjatë gjitha luftrave ka hyrë nëpërmjet Irakut me ushtrinë e atij general Sulejmanit, që është një ushtri shumë e fuqishme në tokat e Sirisë, që ka luftuar bashkë me ushtritë e Bashar al-Assadit kundër atyre ISIS-it, se ISIS-in e krijuan shërbimet sekrete izraelite. Mos kujtoni se, kupton, ishin të gjitha të krijuara nga jaudint. Ata e krijuan duke i trembur njerëzit, janë larguar 5 milion banor, duke detyruar Gjermaninë dhe vendet perëndimore të pranonin, dhe ata ta gjenin sot për shembull në Siri mbra 7-8 milion banor, 5 milion janë zhvendosur, 13 milion. 12 milion vetëm nga 22 milion që kishte Siria, sot mund të gjenden rreth 10 milion banor. Pra është rralluar shumë toka siriane. Natyrisht që këta, me të mbaruar lufta, këta që ndodhen në Evropë do dëbohen, se me leje provizore janë nga Merkeli dhe nga këto vendet e tjera, kupton, do t'i riadvesojnë përsëri, do t'i kthejnë sapo të vendoset paqja, do t'i kthejnë dhe prap do filloj të rritet numri i banorëve sirian, po mund të shkojë 15.000 banor, 15 milion banor nga 22 milion që ka pasur, kupton. Ndodhi një katastrofë e madhe, vetëm për të bërë Izraeli madh është bërë gjithë ajo, kupton.
Njerëzit nuk një gjë që njerëzit nuk e kanë ditur, nuk e kuptojnë shumica, kupton? Një pjesë e vogël fare. Megjithatë ky sqarim i shkurtër, edhe pse i shkurtër ishte i hollësishëm dhe kishte shumë element që lidhen mes tyre duke krijuar zinxhirin e gjithë ngjarjeve që është lidhur me gjitha zhvillimet politike, por edhe gjeopolitike, sepse ato nuk janë të ndara, janë gjithmonë zhvillime që pasojnë me dukuri që lidhen ngushtë edhe për sa i përket gjeografisë. Edhe skema për ndërtimin e shtetit shqiptar në Ballkan, e bashkimit të trojave shqiptare, në fakt është një skemë e audimeve. Sepse përsëri ata janë, kupton, me politikat amerikane që kanë ndikuar, kupton. Por këtu janë në unison edhe me racën e bardhë amerikane, me departamentin e jashtëm të shtetit, kupton, i cili ka teorinë e Rimlandit, dhe tokat shqiptare janë në Rimland, sepse janë afër deteve, Adriatiku, Joni. Është pozicioni gjeografik dhe gjithmonë ka një marrëveshje midis Perëndimit dhe Lindjes, që është 100 vjeçare, janë teoritë e Alfred Cakoit, cilat unë i kam botuar, Ideale demokratike dhe realiteti, është një libër. Do të jetë në stendat e Helgës libri bazë gjeopolitikës. Nuk ka shkollë gjeopolitike në vendet e mëdha, se vendet e vogla nuk i lënë të bëjnë shkollë gjeopolitike. Ju thonë njëve duhet zhvilloni shkollën e diplomacisë. Diplomacia tash është ajo karta që mbështet karamelen. Pra duhet të bëni atë shkollën e kartave, si të mbështjellni karamelet, kupton? Kaq. Kurse gjeopolitika është karamelja brenda, si është me sheqer, me krip, me helm, kupton? Dhe asnjëherë një shtet tjetër për shembull nuk ta thot atë që ka ndërmend të bëjë me ty. Po e lustron e veç me një kartë karamele, ta tregon thotë, kjo është ajo thotë që ka mund për ty thot, edhe nga mbrapa për shembull mund të ketë skemë thikën, të ngul thikën, më kupton? Pra diplomacia është gjë tjetër, gjeopolitika. Ky Alfred Cako ka futur këtë, është gjeografi më i madh në histori, është britanik, ka qenë drejtori i asaj shkollës LSE, që është edhe sot e famshme në Londër, London School of Economics and Political Science. Dhe ky ka bërë 2 paqet botërore, dhe të luftës parë dhe të luftës dytë. Dhe më 46 më duket ka vdekur. Dhe këta kanë rënë dakord që tokat buzë ujrave, Spanja, Franca, Anglia, Suedia, Danimarka, Norvegjia, Turqia, Greqia, Shqipëria, Kroacia, Slovenia quhen Rimland. Kurse tokat brenda quhen Heartland, pra tokë zemër, si mund të themi. Dhe është pak a shumë ish Bashkimi Sovjetik. Teoria e këtij është kështu që Evropa lindore duhet të jetë e shkëputur, pra ajo që Austria, Çekia, Rumania, Bullgaria duhet të jenë të shkëputura nga të dyja palët që bota të ketë paqe. Sepse teoria e tij është kështu që kush zotëron Evropën lindore, zotëron tokë zemrën. Kush zotëron tokë zemrën, zotëron ishullin e botës. Ishulli i botës quhet Euro-Azia Afrika. Kush zotëron ishullin e botës son, zotëron gjithë botën. Më kupton, prandaj që nuk duhet lënë asnjëherë Austria, këto vendet baltike, Polonia, Rumania, Çekia, më kupton, Zvicra, këto nuk duhet të lihen që të bien në kontrollin e Heartlandit, pra të Rusisë, sepse pora në kontrollin e asaj, pastaj ka luftë. Më kupton, ja kjo është, po edhe e kundërta. Këto nuk duhet të bien as në dorë të Rimlandit. Për shembull, shikon tash Putinin që thot, po erdhë tyt në këto toka, thot, në Poloni, në vendet baltike, të vendosni në Norvegji, të vendosni armë, thot, ka luftë botërore. Pra, këta duan një Evropën lindore, duan si tampon, si zonë tampon, që të mos e kontrollojë as lindja, as perëndimi. Më kupton, kurse tokat shqiptare janë Rimland, dhe është bërë një gabim i madh në luftën e dytë botërore, që u lan pjesë e Atlantit me Jugosllavinë, me Rusinë. Fati unë i keq atë. Ky defekt është korrigjuar dhe politika amerikane që është kryesorja sot në botë. Këtë tregojnë ndryrjen në luftën e Kosovës edhe shumë. Është që ata do ta bashkojnë tokat shqiptare shumë shpejt. Unë mendoj ata kanë rënë dakord edhe Putini që në vitin 2033 të jetë krijuar domethënë toka bashkimi i gjitha tokave shqiptare. Por unë mendoj që kjo do realizohet më shpejt. Ndoshta edhe në vitin 2028. Të tregon edhe zhvillimet në Kosovë, disa gjëra shumë interesante që janë pranuar. Këta amerikanët synojnë që qytetërimin mysliman që është në Ballkan, që fillon nga Bosnia, vazhdon në Kosovë, në Sanxhak, në Kosovë, në Shqipëri, kupton? Duan që ta bashkojnë me qytetërimin katolik, kroato, sloven. Dhe
këto të jenë të inkorporuara si pjesë e Rimlandit, të jenë të inkorporuara në politikat strategjike perëndimore. Shumë interesante, gjitha këto fakte ka shumë për të thënë, vërtet ka shumë. Do të kemi një tjetër mundësi për t'ju patur sërish në studio, biseda ishte shumë e këndshme. Jam e bindur që të njëjtën kënaqësi kanë marrë gjithë dëgjuesit edhe shikuesit e programit tonë, sepse keni dhënë kaq shumë informacione. Unë jam rritur në këtë qytet, edhe shtëpinë kam patur në Banga. Ju jeni të vogla, po ata që janë moshatarë dhe mitë, gjithë më njohin, kam bërë shkollën mësentore këtu. Përshëndet gjithë miqtë e tu. Kam bërë shkollën e minierave të mesme, dhe pasaj kam mbaruar për inxhinierish minierësh. Kënaqësi dhe nder për ne që të patëm në studio, për gjithçka që ndave. Suksese me panairin, me miqtan. Me gjithë votimet interesante. Të gjithë lexuesit të vinë të blenë se janë mbi 2000 tituj, nga të cilët rreth 1500 janë tituj të ri. Po janë mbi 2000. Me gjithë këto informacione që kemi dhënë, të gjithë janë për kurioz. Është gjëna sepse më rëndësishme që e kam lënë për në fund, është që çmimet janë, domethënë, janë të mira. E kam -10, -20. Librat e rinj, për shembull, janë -15%. Librat që janë pak më të vjetër që kanë dalë, për shembull, para 6-7 muajve, janë -20. Ato që janë mbi një vit, që janë të pakta, janë dhe -20%. Të gjithë ata që duan historinë, duan mësojnë shumë gjeopolitikën edhe gjithë këto informacione kaq të bukura. Aq më tepër me ofertë festive, se kështu i bie. Tek panairi që ndodhet në krah të katedrales së qytetit të Korçës. Katedrales dhe prefekturës. Dhe prefekturës janë disa Aty janë disa stende aty që do të keni mundësi t'i shihni shumë lehtë edhe të gjeni aty librat tuaj të preferuar, ndërkohë që zoti Alfred do t'ju sugjeroj gjithçka që do doni të mësoni më shumë, edhe do t'ju sugjeroj edhe librat që mund t'i bëni dhuratë ose t'i bëni pjesë të bibliotekës tuaj. Mos harroni deri të premten. Panairi do të qëndroj i hapur, kështu që mos humbisni rastin të përfitoni librat mirë edhe me çmime ekonomike. Alfred, ishte kënaqësi që të kishim në mirëmëngjes, të urojmë suksese në punën tënde edhe në panairin. Domethënë ditë e Krishtlindjeve është një ditë shumë e rëndësishme për të gjithë besimtarët, është ditë e festuar nga të gjithë popujt e lashtë, është ditë e solsticit dimëror, ku nata ka arritur dije kulmin e vet dhe sot tash fillon bie nga 1 minutë, nga 2 minuta. Është ditë e shpresës kur njerëzit presin që kjo tokë e cila është errësuar, është bërë gjithë baltë, të filloj të rifreskohet dhe të bëhet plot jeshillek në pranverë. Edhe me këtë mesazh ne do të mbyllim edhe programin për sot, se kanë fluturuar të gjitha minutat që ne kishim në dispozicion. Gëzuar për të gjithë ju, gëzuar Krishtlindjen. Ne sërish nesër do të jemi këtu nga ora 8 në orën 10 në mirëmëngjes në radio, televizion, internet dhe aplikacion. Korçë me mirëmëngjes.